më natëm fale kesh. Ani doja pi qesëm apo keshëm taj? Qysh du, shpollëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri që shpo kalen? Ves pi prej, ke qëto, ves po fulin e po keshëm. Hel dhe mu shtina. Një laq i ri që ka dal fale kesha, keni që ati laq? Po, të premten e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, fale kesh në DTV dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, fale kesh. Mi më rama të lishku së dërum, edhe sonë të povazhdojmë emisionin fale kesh, që sonë të kom një musafir edhe një mik temin, që lirisht më i me thonë që jemi dërmisht ma vjetër që unë i kom, edhe tash më thëmë që jena rrit. Jena rrit, bashkë të kjo konë maj vogël kërë rrit, për me një ku kërë konë shumë i ri, u konë hala adoleshent, ku s'ka posë të drejt, me jesë pa prind, ka jesë me mu. Sonë të është mi ku jem, i shmum edhe inderum gjithmonë që ka ardhë prej diasporës Kreshnik Ibrahimi. Niku, mirë se erdhe. Shqiprem, mi më roma, falenderoj shumë për ftesën, falenderoj ty, falenderoj Dosma TV, falenderoj Mizin që ke këtu, Ramizin, falenderoj Lemin, gjithë stafin, grupin, orkestrën gjithë, falenderoj shumë, si thush, prezentimin kërë e bu në pak me emocionove, Shqiprim, sepse është një takim ndoshta me vetë vetën që më do të ashtë, sepse, si që the, na kena fillu bashkë, jena prej miqve matë vjetër, jena rritë ndoshta ju fizikisht bashkë, po jena rritë artistikisht bashkë, shu që është knasi edhe ndera dhe privilegj që jam sonë të preparatije, nështë ta një edhe pak një pare emocioni, po... Por asë me fillu mua betin me Kreshniku, na i kemi sponsorët një këse du të me i falenderu, që na mështesin ka pak, nështu në ka pak këtë rrugën tonë, që po ta mësë në lorë zoti po sponsorë, se po sponsorë, se po të shura për venit, është profilistari një fabrike mobileve, që gjindet në gremet frizajt e ka fabriken, po salonin në ka po një frizaj, ka shkaj frizaj, non djasë që të, një salon shumë i mirë, është të i bo dhe dë salonet tjera, është Boga Health që ka oferta shumë të mira gjatë javës, që është në Bogë të Rugovës, është një miki joni, një shok joni që ka investu në Bogë të Rugovës, një resor shumë i mirë, edhe një komoditet jashtë zakoni shumë mirë, me qmime shumë të mira në Boga Health. Mercedesin, kërë dvesh prej Gjermanis, e qënë të arditi servis, që të po shku të që me ia 5 grad djathë, se gjithë me djathë, kamo, në? Nuk jemi majtë, jemi djathë, shkënë të arditi, djemë të rejqës, djemë shumë të mirë. Nëse je poker, e merë në Prishtina rentakor, ka dvesh prej Gjermanis, në aeroportin atë mjashari, kushtet i ki të mira, qmime të mira, a më porët du të mja dhonë. Siguria shumë e mirë. Ajdini, shpedicion logistik, është në Hertën Gjermanis, që është lider i shpedicionit për në Evropë, është Ajdini, shpedicion. Falënderit shumë për sponsorëve edhe njerë nekë mirë se ke ardhë. Na e prezentume dhe e falem që nëgjihemi shumë gjatë bashkë. Tu e 18 vitë. Nuk jem rritë në shtë akume ditë bashkë, po artistikisht kemi fillu bashkë. Shumë vërtet. Edhe pse unë e më konë pak ma... Me vjetë pak ma... Ma i mazë se Niko. Pak ma i ri. Po, pak ma i ri. Para si me dollë aty ku falem edhe ku prezentu Niko, kisha dosh Nikot me zbulu paka shumë feminin, që shurrit ondrat e Nikot për me mri deri aty, veshtërsit e Nikot, që i ka pas Nikot gjatë rrugës për më ardhë, ku është sëtë? Shqipre, ti ndoshta e din, po edhe publiku e gjonë, unë jëmë rritë në Shqipojnë të Dushkojës, do më thonë ishja Blanicë, kom betë shumë i vogël jetim pa babën, sepse babën e kom humë luftë, më dhe në kom qenë 9 vjeqarë, jëmë fëmija i dytë i Ganisë, jena 4 vlozën e 2 motra, që shka njësë rukëtimi, rukëtimi ka qenë një ondër e madhe për mu shumë, po duke jetu me një zonë rurale, ose me një zonë shumë thellë, duke gjeni që është fshatje, ose zona ka unë e vi, nështë da ka qenë thjesht një ondër në sirtarë, ka ndodhë krejtë rasisht, këthejem prej shkollës, prej Gjakovës, se zagonisht 2 orë i këna bomë më këthujnë shpe. Atërë konë rruga pa ndrejqë prej Ablanisë. Rruga pa ndrejqë konë prej Ablanisë, shumë e vërtet. Edhe krejtë rasisht, ulem në këthe nona me ongër bëke dhe shë një audicion në prallë me Tupan në atë ku, në vitin 2005-2006, më zgabaj. Pra si me po audicionin, a ke menu ti në iherë? Sigurisht që kom menu, sigurisht se kom qenë festa shkollës, djallë pak ma i gjallë, si thush, edhe ma energjik kom qenë gjithmonë,
edhe sigurisht ka qenë një ondër, po një ondër që duke po realitetin ku jetën, duke jetu nështë në kushte edhe të vështira financiare, sepse na kena qenë 6 jetima, pa shpi, pa kurgjo, në katon edhe rastisht këm qenë duke ongër buk, sa u këthujmë për shkollës me kushtrimin, shkollën e kryshim në ora 12, po na në 4 mas ditëm rrishim të shpia. Sepse dy orë dashkë ndy orë uneske bacau. Njëherë me prit autobusin. Me prit autobusin, njëherë dyherë ka pas autobus, njëherë në Saba, edhe njëherë në promje e Bacauki Bardhaniçit, në kur sa harroj ai 4 vite na ka qenë në shkollë pa parë, pe Jablanic Gjakov, kur nuk ja harroj. Edhe kur ule me ongër buk na kthen nona. Ne, më fal, para se me dalte këtu, para si me paraqit që ke pa audicionin. Po. E prollës. Në Gjakov, që kjo rrugtim jote, që kjo ndër jote, që kjo karakter jute që e ke majtë. Në me thonë, në Gjakov si katënori a Blanicës, a kanë mujtë me ta lkund, ose me ta thyrë atë rrugën tonë dhe prënë tonë? Unë pasë me fillu të prolla, ka qenë një eveniment është majtë në Gjakov, atër kush është ma i mirë, edhe unë kom qenë talenti i Gjakovës, me thonë drejten, kom pa fitu që shmime dhe mboj mirë një e të halo qysh, qysh në klasën e 10 edhe në klasën e 11. Adin, do më thonë, jem veçu se unë nashta talentin e kom edhe prej babës tam, prej babës Gani, ai ka qenë violinist, ka qenë shoqërinë muzikore, ai Dardushi, ta soj kua, kështu që, do më thonë, talenti është diçka i rritun edhe që ka jetu. I trashegu. Tekun, edhe, si tush, gjithmon nashta fatim ka qitë aty ku është dosh për me konë sken, edhe, po këthejmë tash të ajo pjesë audicionit, kur isha në Safarbes të ongër buk edhe nona na kesh këthy do argjë me speca edhe sha audicionin e prollës me të panë atë ku. Edhe që aty më ka jetë kashurja e bukës kërë në s'ka arraj. Edhe isha audicionin. Mi ka dhonë nona 10 euro edhe 10 euro mi ka jepa ca i sen. Edhe jom njës jabla një cpej e kom argju 1 euro. Ma ka morë aj kombi që shkojke për pej. 1 euro e kom blej atëherë një paqet cigare në atë ku. E pishë donën ti, pjatë. Po, edhe 50 cent e kom pi një kafe, më ka njëtë 17 euro e gjysë. 2 euro e gjysë mi ka morë autobusi pej Prishtinë, edhe kur jem shku aty të kolegji Foma, kur nuk e arroj ka qenë Lemi, që është edhe sot këtu mropa kamerës, edhe që është bashkëpunëtori yti edhe i gjithë neve që në ka rritë ndoshtë artistikisht, kur shkoj aty më thujnë 10 euro kushtën aplikimi, edhe mu mjetën 5 euro. Kushkova mi bo edhe 5 euro fotografin për me aplikim, dhe më thonë aty mos e kisha si cent. Edhe mas je kom fitu audicionin e din atë ko, nuk kom pas më pare më këtëj të shpia. Qështu ka fillu karierë. Prezentimit në prallu konë me shko prezentuve një? Jem prezentu me Ramushin fillemisht. Me Ramushin, me imitimin e Ramushit kër kom fillu atë. E Sara Juria ka qenë atë. Edhe si hina, une po hina direkt, qka po bani, e një mira, qysh po galani, e një loda, po qysh po galani. O fjo do një që. Po, po ja do një që. Edhe që aty ka qenë profesori indjerë Ramiz Kelmendin, që ose Saroj ka qenë kretari urije, orëhon kërkezin atë ku që ka qenë regjizori, jo në Balon Maloku, disa tjerë. E qysh u këtheve ne, qysh e bonë zhjithën të amësit? Em ka këthy basavne, em ka këthy basavne, një ideali ogjës dhe vada thirë në telefon edhe. Nuk ka këtë për jablanit. Po, kërë jëmë shku të shpia, kërë jëmë shku të shpia, zbesajshin ata shpia, zbesajshin ogja, kërkush, bile, nuk besajshin kërë jëmë shku në klas, në Kadri Kosar, unë e kom kry shkollën në Gjako, kërë jëmë shku në klas, im lela këtë klasë, e sash, hajdi se kom ju kalzu t'i shka, edhe hypa për mi bon, ka, për këpëdëm ju kalzu t'i shka, e sash, hej, jëmë pranu në prall me të banë. Edhe po njoj, hes mërë katonar, mes në shërdo hu gjatë. Në më thonë, a vetë, së më kanë besu kërkush, që jam pranu atë edhe që ashtu ka fillu atë rrugtimi Shqipëria, din bashkë. Ne këta të gjojmë si djollë shumë energjik edhe shumë pozitiv edhe shumë punëtur. O vëtën, kisha desh një mesaj për krejt ata që e ka një ondër për me mëri, që nuk duhet me unollë, po menaj. Shqipëria, jeta jam e ka qenë sfide dhe rrugtimet e mija kanë qenë goxha një sfide modhe, sepse e këm pas një moment në Universitet të Arteve në Tiranë, kërë këm magistru edhe kërë këm kry magistraturen, ishë sola e modhe Akademisë Arteve në Tiranë edhe ishë diplomimi jam magistraturë edhe ishin drosat e teatrit sola, në ishin presorat, presor Timo Floko, artisti ma i mas shqiptar, ishin e 60 filma, ishë Birqe Hasko, ishë për shemën Gulljem Radoja që ka lujtë e firmi Ismaj Qemalit që ka qenë profesor jemi.
Edhe ishin këta aty edhe kur u kriju, unë kam qenë student i Altin Boshës, regjizorit të Portokallisë dhe një prej regjizorëve më të mirë që ka Shqipëria. Kur u kriju shfaqja, këta ishin gëzuar me buqeta, me lule, familjarët, edhe mua hiç më nalshin lot Shqipni, hiç nuk u nalshin lot. Edhe po ma bën profesori Altin Bosha tha, e pse tha Krishnik tha pukon që ka qen. Thash profesor, thash se më bë me ditë, thash te që prej cilit ka thën vi, e që shimë marë që tu, ja njës kone dhe te. Shtë që thash edhe një herë nështa, edhe ajo zona jam, ose katun jam, ose familja jam, kanë mu një krenor që edhe një djall i kësoj treve, i dugagjinit, ose një djall i dushkojës, ose një djall i ati katunit, ka mu një krenor që në Akademinë e Arteve, ku kanë diplomu kejt, emnat matmaj shqiptar të kinematografisë, ka diplomu edhe një djall si Krishnike. Nuk është e lehtë Shqipëri, nuk është e lehtë, po kur ti ke një qëllim, kur ti ke një ëndër, unë ju them shumë djemve të ri ose njerëzve që punojnë me ta, aty në atë produksionin e ju i kojeni, aty në atë emisionin ju ku punoni, aty nëse e marr një kamerë edhe ky djali që po e marr, moje me dashni shumë të madhe, moje sepse një ditë që ajo kamerë ka me qenë identiteti jot. Edhe ky djali që po e marr kranin që tu, i thom moje me dashni, sepse një ditë ka me qenë identiteti. Shumon klarinetin? Edhe vlerësojeni, do më thonë vlerësojeni, edhe punoni shumë. A me majt, a me vlerësu? Shqipe, moje edhe vlerësoje, sepse unë edhe ti qërë ku je i ullën e ki një emision, unë e nështë e kom një emision, lemi që është mrapa këtu e ka një produksion, shpetimi që ka qenë kolegi ju, unë e ka një produksion, e ka një emision, do më thonë krejt neve që kërë rukëtim, na ka kalit edhe na ka bu profesional, kështu që mos noli asja. Dhe më të thuj prap të prolla, Nek. Po. Kur erdhën prolla dhe filove, qëka ndryshajt e ti në jetë, ose qështë ti e njëve vetën? Gjithë shka ka ndryshu. A e pëshë në autobus të na pak ma... Pak ma... Pak ma ndrysh. Pak ma ndrysh e ishe. Dhe më thonë, nuk jeshë në autobus atërë, atën të ishtu i këta, po a ju thejshë e lëshama një rrugën pak se, ha? Jo, atër mbi kjera që po, po kur e pëshë në autobus se. I kisha dhe të pore me ongër që po, pa. Se zakonisht nuk i këm posë në sashtë 50 cent. Po, ja, ka ndryshu që s'ka, kur se arroj mas doljes ta me më prodhë me të panë, mas i... Se në atë kuna këna bo... Kërë shkullë, që a thaj ka i Gjakovari? I me i njonë sahi ku ka kunë. Kërë se arroj momentit kërë më hinë katëri kosarë shkullë, mas i ka dollë dollë a pore emisionit, kërë se arroj kejtë shkullën, të Alduar Trokitë edhe të bo aplauz. Edhe ka ndryshu gjithë shka atër, ka morë koje tjetër jeta jam, ka morë koje tjetër karjera jam. Pas taj në oke bashkan gjitë edhe ti. Po du me dollë prapë të... karakteri, imitimin që ke bo të Tramushit. A ke pas në i thirje në i telefon njerëzit që ty nuk të kanë juft, ose njerëzit që me pas në i veshtërsi me thonë, e, ti aran, kush jetë që përbën kështu, ose dishka, ose ane, ose ne. Ka pas tila, ka pas tila. Njerëzit nuk të kanë juft, së sigur. Ka pas tila. Unë edhe për ty, po edhe për publikun, po edhe për juve këtu që për produksionin të ujë, unë po edhe thëmë nështë për herë par këtë gjo, mu njeri që më ka shti me imitu, për herë të parë, publikisht, është vetë Ramushi. Dhe më thonë, kërse arrojë në akon një vend nudë, një blanicë të dojtë në katon, edhe i kalzojë në Ramushi që o Krishnike që putë e mitën, adin, se në kena një lidhe edhe para fisnore, i në një pedojë nër veti, edhe pujtojë në Ramushi që ti mitën Krisha, edhe kërse arrojë që o të Ramushi vetë aty nudë, edhe ishi një 200-300 vetë aty kalablak edhe që o të të përshëndetje të zëtja Radina, në i falë një dy fjallë, tëtë, shifë me në një procesit në Kosovë, po më drituat mu me Zotja Radina. Edhe atër ju këteva, fajm nërë Zotja Radina që në dhe fjallën të rritneja, po procesit në Kosovë duhet me funu, me shku për para, edhe atër ka plasë një aplauz shumë i madhë. Aty edhe, në më thonë, njeri që më ka shti me imitu për herë të po publikisht, është vetë Ramushi. Ramushi të desë Ramushi? Po, Ramushi ju drejtoj ke Ramushi. Me shku fërfara, me funu. Se për njerëzit që se din ati nuk ja qëtë germën për, abdin. Shumir. Po. Për shumë me thonë, me thonë Ramushi, a shkojmë hajmë pula, thot, a shkojmë hajmë pula. A shkojmë, t'i pojmë dëfare? Po, dëfare, ose me shku fërfara, ose thot, mos ju për feder. Jem dollë promeni... Nek, përkrojnë që i ke gjithë në prollë, njerëzë që i kam shtetë kolegë, që i ke posë ma për zemër, ma për afert, ose
Nikom, sigurisht, unë i vlerësoj gjithë, edhe ju jam minjoz gjithë, unë kom qenë majri unë atë kohë, 16 vjeqarë, në shkullë të mes, ma alo, visha me do bukë që ma jap kenona, ma pështelke për një 3-4 ditë ma orë në Prishtinë, se na të katënorë të padali në burë, ma zlejak dhe dej, dej në Gjakov, dej në Dëqan, dej në Dej. Sa rrugë i pa të mësu me shku dhe të prallë a kërë edhe në Prishtinë? Alla, veç dy i kom ditë, veç dhe të stacion e autobusa, dhe të kolegji. Po, e masanej, kur e mësu me Prishtinën, a pove që ka alternativa tjera dhe rrugë ma trupë që ke mujtë miro? Jo, s'po di, njerë më duke të kom gatru rrugën i bisha të nahet, një rrugë tjetër së di. Jo, se unë kërë i morë më sporën Prishtinë, që i më pas regjistru në fakultetin ekonomik, e këmë pas mësu një rrugë prej Bregudilit, më rrugë Dubrovnikët edhe rrugës drejt, me shku të gjykata, pe gjykatës më silë kështë, me shku sala qazimi, këmë një shpi private në atë ku, se unë një 6 mujë më konë ekonomik, mas ne i këmë kalu në këtërem, se si shkona i për mu. E mas anë i kërë këmë su në Prishtinën që kësh pos rrugë tjera, i këmë po dhe 38 rrugë ma trup miro. Alternativa, që ko miro ma trup. Ishtë rakon të maru të bu kilometra. E nisët e kolegë të Shqipre, une normalisht i falinderoj gjithë, po ju pse jam sot të te, edhe ju pse jam këtu me ty, edhe ju pse jam në mision tonin, që edhe të përgëzaj, edhe ndina shumë mirë që jam sonde të te, por raportin ma të mirë, une edhe më bështetin që e kom gjithë si djallë i ri, ka qenë prej Shqipre Kelmendë, dhe më thonë prej teje, unë kurse arroj dashurin tone, respektin, edhe Sara që më ka jepë gjithmonë bashkëshortja jote që e përshëndes Sara Stërmese jona. Lemi sigurisht që e kena edhe këtu, që e kena posë shokë më ropa kamerë, që menoj që na i dedikuemi gjithë edhe i kena gjithë bërgjë diçka Lemit. Normalisht raportet mira këmë posë edhe me Simonin, që nuk bënë asesi me arru, po Simon Tanushin që tash bashkë me Migjen Bip që punojnë. A do më nga kalëzur rrugëtimin kërëmi shku maspori bashkë në lëqim vitin 2007. Që Niko se kishë bëtë rrugas njerë? Ja, unë e kërë, të këthash, unë e pa dollin edhe për publikun ashtë që se dinë edhe për këta të jam këto. Nise me unë isha në kombi bus me ty se e kishim tekniken, kishim me shku në atë ko në lëqin, mi majtë një 23 mërome. Edhe për ata që se din, do më dhonë duhet më bo në herë këto sene publike për një 30 koncerte që i kena mojtë, do më dhonë na i kena mojtë dikun ka 300-400 euro për i valon malokut në atë kohë. Do më dhonë... Në muj? Në muj për 30 koncerte, apo kuptanë. Kjo duhet më tonë në herë publikisht, sepse gjithë mu njerëzit në kanë pyta, apo kuptanë qësh keni kalu e qësh ashtu. Do më dhonë, na në atë kohë e na paguit shumë pak, apo dhe në përfat keshë. Rrugën nga zana desa e nga shku që ka thajshon e ti. Iranis për ulqen, Iranis për ulqen edhe të shku dika ka rëzhoja, dika nuk e di. Që shtesha me nanol policia, i thajsha këta i për cilin mediatora, na nuk i për cilin këta, këta sakte din që ti e lunë ramu. Alam kisha shtris që atë rrugë shme, Shqipre, më kisha shtris, se ma bëjke, ma bëjke dhe ke kur të nolin policia, ata shu ka lëzhe që ti e Ablanisës, që ti e UQK, që ti e lunë ramushin. Në une e di që që nga shku dhe atje. E kur të murë gjumi? Ja, të murë gjumi ty. Ja, ty. Ja, ty të murë gjumi. Se ti kur i pshele sytu në është Shqipëri, atër thëmë, mos ma presh mo gjumi në rrugës. Une isha të vëzita dhe Niku në merke gjumi, se ishë dikun ka 3-4 mëngjesit, edhe këto merke gjumi në dritora, ne? Edhe ta shumë kërë e poshë që me bo pak luj, unë këtë synin këne i ka Niku të qapipja një majtë, i djathin e mshela. Edhe kjo që shokon dritore, vishë kërë që ma ka bosh qipë, shoqa kimër a Ivan mësë ma prish gjumin. Ja, ma e për të është kërë ja hekshi minjoqin kombibuzit ti me Lemin. Edhe Lemi e mojke, vëllonit ti a mojse kush njëse këma qipë. Nek se na kemi këtu, na kemi një ore kemi si emision, për na duhet një 10 orë me full bashkë, se ka shumë mua bete. Po kam qef me dollë pak ka Shqipnia kërë shkojnë në së gjumë, për të valin. Ka qenë viti 2008, unë në atë ku këm posë dy oferta, ka qenë për në Sloveni me shku, me një emision me lujtë, në patarë një farë oferte, krejtë shpontanisht, ashtë nuk pëdu me të regu, që shumë ka artë një magjistre sociologe Universitetit Lublanës, bashkë me një shok temin, patë në ardhë njerë kërë e kena posë gjirimet e prallës me të panë. Aden? Edhe ajo më tha, a je interesu me dollë jashtë, apëden me lujtë në këtu arena shtu, për i thashurë në Sloveni, unë Slovenisht nuk di, apo këpëtajnë. Edhe në atë ku, pastaj mas një muaj, merdhe dhe oferta për në Portugali me shku. Dhe më thonë, me shku në Top Channel, mi anisë në Top Channel, viti 2008 ka qenë. Dhe ta më në kreva audicionin Shqipëri, ka ardhe dhe një regjizor i Slovenis, edhe më patë ofru me shku me lujtë në Sloveni, një kri bar show, nuk e di që zhoterke,
që se së mojë merë. E mba të thonë që na kina me të morë me shkollu një një vetë e kime mësu gjuën, atër kime lujtë për neve në televizion. Atër normalisht të ne kom posë ondër Portugalin me shku, se për fat keq, këtë artistat të në të Kosovës që kanë shku në Portugalin nuk ja kanë dollë. Edhe kanë shku stupësat, pastaj më vonë ka shku nesh kolege Jonja, do më thonë, kanë shku Sevdahira do goshe. Deshta me dollë nek me dvetë, se bashkë stu ti ma qele rrugën, bashkë deshta me dollë, so kanë hapsin aktort e Republikës të në të doshtun, ose so ata ju apin hapsirë për më kalzu ato që ka na mujme me dollë. Shqiprim, duhet me folë realisht. Mujme. Hapsiren ja u kanë dhonë, sepse ty në momentin që t'jap dikush mikrofonin, edhe del në skenë, do më thonë ty hapsirë ato ka dhonë. Pa ka posë nëzur mrana për mrana prezentimit. Sigurisht që ka posë, sigurisht që... Pa atër sa ka dhonë ose ka posë nëzur? Shqipri, ata ta kanë dhonë mundësin. Ata ta kanë dhonë mundësin ty me dollë në skejë. Po përshë kanë cenzuru? Ja, nuk kanë cenzuru. Ja, nuk kanë cenzuru. Nuk mundesh me thonë me akuzu Portokallin ose televizionet e Shqipërisë që neve nuk në ka jam mundësin. So e kena shfrydzu në mundësin, so kena pos në kapacitet. Me shfrydzu që atë mundësi kur kena dollë në skenë, atër u konë dorën të unë. A nashojnë ata Shqipnis neve si dorë e dytë? Qëto përdo me dytë? Ja. Nuk e kisha thonë, ja. Nështëta na kena mos përputhje karakterës, kena mos përputhje përvojash, nështëta kena shumë gjona, po nuk mëj me thonë që nashojnë si dorë e dytë. A ma shumë i dojmë na ata, a ta neve? Pa... Ma si veç i ke jetu të dy botat, je kona tje dhe këto. Unë kom jetu 8 vite në Shqipëri, edhe... Normalisht, kom edhe unë e të kalumet e mija, kom edhe unë e brylat e mi që kom posë, unë kom qenë i vetëmi Kosovarë në Portugali për 6 vite. A kine i sen më specifiku që të ka me ty dhe se rënd të njetën thu, ej, në Shqipniju në kryim kone kom kalu që të sfido se qëto, se që shtu pa kam bo. Unë e kom kalu shumë sfida. Edhe qaj sen ty të ka dhonë vullnet edhe moral të funës. Unë kom kalu shumë sfida, Shqipre. Ka ndu, mi të regu dikujt në fillim kër kom shku në ashta apo dhe s'kom posë asë një tardë në asë kur gjose, ishë këfoza audicionit, ishë foza, në më thonë, kur kishë mja njësë emisioni, po t'i u dashke me konë atje, unë e mundësit financiore në ashtë nuk i kom posë, apo dhe kom jetu të i familje në dërzë, më kanë mojtë, pe i dërzë i të i pësha fërgoni, që ka isha në prova në Portugali, apo dhe, po unë e s'kom dashë më dërzu, thash, nuk më lejove me thonë ato shka kom posë. E kom posë një qëllim shumë të malë që me shku në Portugali, edhe me e bo një vend Portugali, edhe nështë aktor që vinë për mropa, mja u qelë dirën, sepse u kanë pa kryu gjykimi që ja neve s'pona jetë Portugali, ja nuk bojmë për publikun, ja na bojmë që se ki... Loj foti ty në që si më shkune, se i kom posë dhe punë kënej. Edhe kjo me thonë. Po, konkurenca ka qenë shumë e modhe, Shqipëri. Konkurenca ka qenë, në më thonë, në Shqipëri ki posë bëj me 6 më taktur, 7 më taktur më të mirë të Shqiptarisë. Në më thonë, aty, mu një fjallë më ka thonë Agrën Loka, kur s'ko me arru njëtën tamë. Agrën Loka njën është një pej aktorëve dhe komedian me më të mirë Shqiptarë, mu i me fut jo vetëm, Shqipëri. Ditën e parë, kër jëm hullë në tavalin, më ka thonë Kreshnik, mirë se erdhe, edhe më ka thonë, këtu do lundrosh në një deti me peshkaqenë. Në rrasë se je peshkë, kanë me të hongër. Shumë thjesht, shumë thjesht. Kanë me të shumë thjesht, ka matë. Në më thonë, aty i ki posë, me shku djali ri, që shumë shku une, të më thonë, të kanë këshyre me në ore se na erdi kënë nga Kosova, vlaqë. Që të bëjë kërë, a që e bëfën, që të bëjë. Në më thonë, kanë këshyre me këtë skepticizem. Po ma sa ne ti jau kë dëshmu që edhe une bëjë, mu ka ndodhë një ditë para shfasjes ma ka he këtë skenarin. Regjizori, se ta gjunë skenarin regjizori. Ta gjunë, së nuk pëmpelqen. Osh dosh, me në notës, to notën me shkru, to notën me bu një ide, me bu një ide tjetër, jem shku apet njësër, ja kom qitë veç mos më dërzu. A më kanë dollë, për shumë për individve caktumë, për dëgalimi kanë shef edhe teshat e rolit. Po kjo nuk do të thotë që ka qenë politike top channelit me bu, po ka qenë individve caktumë që ta kanë posi notin. Në më thonë me ta se mësë me dollë prezentim. Me dollë ti diska kesë, sigur me dollë ti këtu edhe mësë me të punu tash mikrofoni, edhe publiku sola aty edhe ti me jetë, apo këpëtan me jetë para publikut. Jo, dhe në kësë të punan mikrofoni i loj durë të në mund. Po kjo, Shqipëri, kjo... Unë dhe vishë me mikrofoni të borë. Po, amë nuk dhe me thonë që nuk nga kanë japë mundësin, në ashtë adhe nga pak është doshtë me lujtë ma fuqishëm, apo këpëta kur jena shku atje me lujtë. Po, ama pas Kreshnikut që u konë në Portokalli, asë njëni s'ka mujtë me që ma gjata se me vazhdu ma gjata. Ja. Portokalli në une e kom pas një, si tush më ka kryu artistike shumë,
sepse është punu ndryshe, atë shipe na kena punu në grup, kena produksione. Atje fryma grupit është shumë e madhe. Që është vazhdo në raporti me ta? Mo në raport ose... Unë e kom raport me gjithë mirë, me disa individ, edhe jam rejnë ashtë edhe me ngrushtë aty. Shumë bukur. Pse s'më thërë shumure? Jo, s'ka pos nevojë se i kom gjithë dhe. Se i qike jo, e vëllajnë? Jo, jo, ka pos momente kërë më kanë ofendu ose më kanë fy mu, nashta më kanë fy pëse jam prej Kosovës, ose nashta më kanë fy në gjuën temë ose në shka. Po kjo ka qenë në skena privata, po kuptan kështu, unë nuk kom leju as njerë Kosovën edhe identitetin temë edhe venin ka vi me mashoj dikush. A kemë nostalgjini kalo për ta? Ose... Kam nostalgji, kam. Kam nostalgji për Erondin, Erand Sojlin. Okay. Unë e kom pas 5-6 vite. A ki vena ka shkëntar Shqipnia, atje ka të kalen të këtu? Që shja, si të kujtuar, në malë Shqipe, 8 vite unë kom jetu në Shqipri, kom kry studime në Shqipri. Kam i të porë, se jem... kom kry dure, të qka. Si orë për Gjermani. Qa kila shkulletën lem, jep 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 Ja, më mërën që kjo e mojta, ka më mërën e mojta. Ja, unë e marrë me shtë. Kom nostalgji, Shqipëri, kom nostalgji, të e di ki arën kita ku në Shqipëri. Kom nostalgji se kom kalu fëmirin më të modhe. Formimin tem artistik unë e kom bërë në Shqipëri, sepse pas taj kom fillu akademin e orteve, kom pos probleme jarë, nuk më leshin më studiu në akademi, atje se isha në Kosovë, këtu, prej këtu i të transferova, atje. Atër 2-3 vjetë ma hupen akademinë. Nek, pas krejtë kësaj sakrifice që i bonë në Kosovë, në Shqipëni, e rrugëtimit e falem krejtë ato, dhe me thonë kushtet e më thëtë thashë, pse vendose me emigru are? Me ikë. Munë një arsye që më ka, që kom ikë në Gjermani, me thonë e sinqert, ka qenë një farë dëshprimi jam me disa projekte edhe që më mbëllën disa rrugë në Shqipëri. Ka qenë një projekt që unë e kom paralizu një serial televizion, bashkë me Virtut Kelmendin, me skenarisin që ka shkru Familjen Moderne. Kërkryme, kësha me bo? Kësha me bo, avdhen. Së shkru, s'ko problem. Së shkru. E, dhe pa ta kriju, dhe më thonë, masi e lash Portokalin, diplomova në Akademi të Arteve, fillova një farë projekti. Kom realizu edhe 2-3 projekte në televizionin Klan, kom realizu projekt në për të vëshën, kom realizu për Digital, një projekt bashkë me Erondin, e kena pas realizu, kom qenë atërë kena kalu të Vision Plusi me një projekt edhe tjetër në televizion edhe. Pastaj, erë një moment që deshta me kriju vetë. Do më thonë me kriju vetë një produksion, me kriju vetë si tush një serial televiziv. Edhe mu patë nëmbyllë këgja shumë disa rrugë e patë a kriju projektin. Mu mbyllën disa rrugë, disa padrejtësi që mu bonë. Unë ashtu kështu... Padrejtësi ka ku dore? Po, padrejtësi ka ku dore, atër u dëshprova me një farë forme, kisha një lidhje me ish gru në teme, që tash është ish gruja eme, po është nona e vojzës teme, nona e kesit e vojzës teme. Pasaj... Përshëndesim shumë kesit. Kesit. Mos ma përmen që tash, ma vonë. Dhe pasaj ngele shtë atë zonë, ish bashkëshortja eme, atër në të ku atje, pak i pota disa është dëshprime edhe... Dhe me thonë për të mjetë që të zonë ti paske... Pa të sente. Ja, unë kom qenë lidhje se unë e kom pasaportën e Shqipërisë. Shqipëri, për gjitha ata se nuk e din, unë kom shqetësi edhe të Kosovës, po e kom edhe shqetësin shqiptare të Shqipërisë. Dhe me thonë jem shumë krenar që jem një aktor prej aktorve të vetëm të Kosovës, që ju ka dhonë me dekret presidencial prej presidentit të Republikës në atë ko, pashaportë edhe shtetësi shqiptare me motivacionin për arsyen kontributi lartë artistik i dhonën skenën shqiptare në Shqipëri dhe ka qenë një moment krenaria për mu që... Më thonë, pas nga qa me lypë me këtë farë kontributë atje, me thonë, ama pashaportin ta lypë kontributin. Shqipe, ka njerë që kanë vlerësu shumë punën teme në Shqipëri edhe ka shumë regjizor, ka shumë njerëz. Unë kom lujtë edhe në teatrë komtarë në Shqipëri, kom lujtë edhe në teatrë të Mitropolit, kom lujtë në gjitha teatrët e Shqipërisë, si tush, kom lujtë edhe kom dhonë një farë kontributi artistik edhe normalisht ka posë shumë njerëz që e kanë vlerësu në atë ku edhe punën teme në Shqipëri edhe një farë forme. Ky është problemi maj mirë që kom morë prej Shqipërisë, faktikisht. Edhe në atë ku une pasi mora pashaportin shqiptare, atër shkojshë në Gjermani, unë kom pa taku me ish bashkëshortën teme, se kena 3 vite që jena të ndomë. Pasaj unë levesha, ne i knena, kena posë një farë bashkjetese. Atër, kur mbjeti shtatë zonë me kejsin, atër vendosa që përfundimisht me shkua nëjna. Në kjo ka ndodhë
në vitin 2016, prej Shqipërie kom shku anena. Për Gjermani. Ju kom rrasë bo shtelës. Tash dhe me thonë, Niku, e ka një rrugëtim për një, ma interesant. Tash je diaspor. Po. Qysh në asheni jo diaspora neve knej, neve kosovarve, neve besnikve të Republikës? Valaj, valaj, me bombe na këqyri, jo veç 50% qysh jo këqyrim na. Edhe ma shumë ju këshim dosht. Jo, me të vërtet. Jo, me të vërtet. Shqipre, qysh e këqyri njeri venin e vetë. Qysh e këqyri njeri? Për shka të merë molli mas shumë ti për Kosovë? Për gjithë shka. Gjithë shka të merë molli, gjithë shka. Valla edhe për ata katunor që rrinë të Zadruga, në katën, edhe për gjatë atë mërë molle. Qa me thonë për mo? Atin edhe për ata që e dhujnë, qel ma i pive dhe i narazak që aty, në shtek do honit që e qizim të vigetë. Edhe për gjatë atë mërë molle, për gjithë shkatë mërë molle. Normalisht, familja ma shumë të të mërë molle për nonën. Sa i ditë për... me nonën? Shëmë. Shëmë me nonën tamë. A thresë për ditë telefon? Ja. Nuk e thresë se bona keqë. Nuk e thresë dhe ditë. Bila, ajo më kritikon, ajo më thirë, zakonisht. Nuk e thrasë, se kur e thrasë, atër mërzit me shumë. A thirë pëse je në zonën, a pëse mërzitësh? E thiri, nuk e thiri nështë a pëse mërzit në. Mërzit në shumë, adem, kur e thiri në onën, se kara o kogja fort me vujtë, që ta shtë të dy utimet e funit që i kom posë në Kosovë, ka qenë pak pa qefe, jë mërzit edhe ma shumë, të në drejtën. Adem, për nonën. Se ka vujt shumë, ka hek shumë. Në ka rrit me i krenari shumë të modhe, nona jam. Edhe e kom një farë krenari e shumë të modhe unë si kreshnik që nuk mëj ma thynë kërkush. Se kur e kom kalu ato vështirësi, do më thonë që unë i kom kalu një jetën të jamë, ta shdë gjo është tjetër, është thuj se pavlerë. Edhe kom një krenari që nuk mëj marzon kërkush edhe asë njëherë njëtën tam nuk më ka thuj kërkush edhe kur dikush nuk më ka tërhesh prej qëllimeve të mija edhe prej rëktime tam. Normalisht nona është, për mu është gjoja ma e shajtë në këtë butë, boba në kalon, ka pos fotin ka shku, po nona jam ka rrit gjashtë jetima dhe në ka rrit që aty ku në kalon në trullë bobës, ka thonë që të kom ju rrit, gjashtë jetima, 4 vlozën e 2 mutra me thoj durve, në ka rrit edhe jena bo që ta që jam prej kulturës, sësh dërzu kur asjarë. A i shqipe veç kur e kujtaj, për shambull, ku shkojsh atë pruni që e kem aty të shpia nona jam, e thej ke oklin, e thej ke oklin, edhe ne i loj këtë tesh atu në abdim, qash në fukar e lakë që jena rritë. Edhe resha me ta aty, ajo, e thej ke oklin të pruni, u qel ke pakuj edhe i loj këtë tesh atë, tash, qysh mund është me arru ti një sakrifiz t'ilë të nonës tonë. Edhe qysh ti mund është me dollë më në skenë edhe me tërpru më nonën tonë. A, kur vjen e për shemblë, besaj që të sani mas shumë tja, se sani që e merë malin i njeri, besaj që është era nonës, se ti nuk ngi është anë. Sa, unë momente që e du mas shumë të kur vitë të shvija është më ullë aty të shparipi. Me ta, edhe më thëtë, që për dollë jam së përbja delë këndë në salon, i thëmë nonë që të du me najtë, me ty qatë e ule, me qatë e me i shkom, edhe qatë e që bojë mua betë, qatë e ri me ta, edhe so arvi, qëre, unë jëmë një prej, nështë ta prej aktorëve më të famshëm në diaspor, edhe njëri maj kërkum në diaspor, këto a thëmë me plot bindje, edhe kur vi në Kosovë, edhe tim kërë kritiku shpesh, edhe shokën kanë kritiku shpesh, pse nuk vi unë në krye qytetë, edhe pse nuk më shetë dikush, të bo një jetë luksuzë, në ashtë asikur shumë vipa, shumë njerës tjerë. Unë e Shqipëri, 4 javë ose 5 pushimi të temë, unë e ri veç në katon, që aty në bërë me nonën. Edhe ri, jashtë ta me posë, me dollë mi bledi shka dhej në shërë, që më qëtë, se unë e ri veç të shpia dhe veç në katon. Po të në që ke katon në ari? Ja, ja, kur da në shërë, unë e është lajmë që kom dollë në shërë, sepse respekti është shumë i madhë kundrejt figurës temë. Nik, mështë dojmë emocionun, është a ju? Jo, jo, Shqipre... Ja, emocioni është njerëzor, është një sen që... është normal, që është sen që s'mun është me nalë. Normal. Edhe unë jem për një me krenar me njerëzit që kam punu dhe nuk jem ndërzu asë njerë. Adin, si dhe mas të e morë shemull Kashnikun edhe shumë tjerë, po dikush e ka posë rrugën ma shtrume, kushtet ma ndryshe, dikush ka kalune për gjona ma të vështira, po duhet me pas vëllet shumë të madhë për me mri dhe me punu dhe me shku ku ka shku shoku Kreshnik.
Se sa serios është. A shkojmë? Për Nikot. Që nona Ishalla i bën 100 vjet. Amen, bashkë me çdo non gjithkujt. Për ata që se kanë provu, Niku kara kësaj rrugë shumë para meje, po ndoshta u kon shumë i ri, në momentin kur njerit po i humb ke prindi, po i ndryshoj ke jeta. A vden gjithmonë unë lëz të gjithë ata që i kanë me i pas për 100 vjet. Ne kdojmë u kthy prapë zojmë mërzit. Ja, thashëm aktori më i kërkuar në diasporë. Çështu po të them unë po edhe çështu është. Kem rri me e menaxhu vjetën shumë mirë, kur kemi shku para sa vjetëve vonë në Bazel që patëm gjiru serialin të Berberi. 2008 meqë, po. E di kur Niko, i bashk i bëjshim ato subscribe, apo? Po, një, dy, u gëzajshim, kër na u kanë po 15 subscribe, si e pëqu e kom përqauf. Amo, kur u bëjke dhe vazë, për shemull, i lejshim, na këshëm një të dhe të diqka, kur u qeshim më njës, na këshin nërva një gjashtë, fejke, ku me të mburë, ku shmi morë. Sa, kësha shtë vazhë. Po, në 2018 kena lujtë bashkë, Shqipëri, ka qeni projekti shokut tonë që e përshëndesim, Florin Brajshori, edhe ka qeni edhe kjo eksperiencë e bukur, ty të bike pak e hajshë ma qëllë të na herë, se vishë me aeroplan, mu më dashke me i farturoni tam, 2.0, akon pos prej minerit për shku në Bazel me lujtë, edhe ka qeni një eksperiencë shumë e mirë, aty bashkë kena pos një rallë shumë të mirë, në qatë ku atër fillova, me thonë drejten, nuk po dija duhet me thonë publikesht, as duhet me thonë publikesht. Po t'i thujë nëse nësa asina e prejmë, se krejtë e din që i him gërshonë. Nikom, kom pos disa momente njëtën tamë, kur njerëzit për shambull aden, si thush, nështë tam kanë trastu profesionalisht. Një moment ka qenë, para se mu hopë emisioni i Gbin Albana që unë e kom, diasporës, ose emisioni që quë ndryshën jëmë shqiptarë, kena pos disa takime me Altin Markun që ka emisionin Falship Show. Edhe emisionin Falship Show që japet këtu në televizion edhe që është në Zvicër. Samsung. Po, ka qenë një par ideje kriju me këgja shumë për i meje.
Edhe kur jena taku 2-3 herë kena pas takime me Altinin edhe tu diskutu që është me e fillu emisionin edhe kur rastësisht, veç kur e kom po e gëzufsha tha emisionin tem Falship Show, edhe por që kishë panen shkru me televizionin, edhe... E ti ku ishë, ku vjetë më rrëpë? Se di unë e kumë kishë palon. A i thënë i gjuatit? Ja, absolut. Atë flosim shqipnisht? Ja, ja, kur heqë. Nik, atë flosim... E shkur si kom thonë, asë i sanë shqipe. Atë flosim shqipnisht? E shkur, veç ja kom shkrujt një mesaj urime, dhe faktikisht më ka bon ndërë shumë të madhë, jo aj, po gjithë njerëzit që kanë qenë penges njëtën tamë, mu më kanë bon ndërën më të madhë që egzistan. Atë flasim pak shqipnisht. Po që shdu shfolim shqipe. Që të flasim nga kush dialekë Shqipëri? Po folë prej tërëpue, o buë. A do prej Shkodret? Po nuk shta prej Shkodret? Ma të mërshat ligat ma zekon pas, vajza jam është mes prej Shkodre. E ti ke ken, ti ke ken dhonë në Shkodre, mërë? Pa mërë të mërë shatë ligat, se mos kofë shohën i shola. Se mërë, mës tuja shtu, se këtojnë në gjona që nudhe njëri njëta dhe tu. Në gjë, e problemi që njëri kërë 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 Ja, ja, Shqipre atëherë, po, ma mirë me tonin, se une kom folë shumë vjetë si Shqipri. Atë plejmë ka desioni pak bëtë. Po, po, atë s'ka dushë, atë e këmajnë asë gjithë kishë, ja. Tjetë se zonë problem një, po, shune, ka të këthejma ka Luki Baroni, që të foli, du shkojës, po. E atëherë, më faktikisht, më kanë bunë ndërë shumë të malë, se unë atëherë filova emisionin tim, emisionin Ikbin Albana, kryova ka daldale, me ka do kobla, me ka do sene, qështu. E këm kriti ju Nuk e ke pas edhe të leta, apo të se me realizu diçka që të na është pak më ndrysh, është më lehtë se i ki sanat nga ti, ki njerëz nga ti, e ki apo kupton, atje Gjermania ka gjë më dhe. Ku ku më bëmë më thonë. Ai bën Gjermania te Menini. Ça dy atë gjithë kur i ardha unë në vizitë. Të dola të trenit prita. E vari po. Kam edhe trenën e për ata që se din. Edhe jo, ja kam nis kaq spontanisht. Kaj spontanisht? A përse që shi kam jetë me Gjermënisë, spontanisht, spontanisht, spontan. O, që është du, spontan. O, që është du, o, Shqipe. Ja ka njëzë. Qëre, une, Niko, mund s'ko morë në emision të te, me të busi kërë atat artistat, apo këpëta se shiko se këndë vështrimi ja, artistik. Ja, po, nuk bënë zëtri, për një zët, nuk bënë, e këpëtan ti. Po, shiko se arti dhe fenomeni i artit, sepse Shakespeare ka thënë... O, hajo! Nek, nejo! E, që qash do falem. Nuk e morë me të folë, buri dhe atë me ata termë, ata shtu, se njëri, sa ma shumë që vetë vetja publiku, ma shumë e dërmë dhe respektanë. Sa ma popullor. Po, popullor, për na që ta jena, ti rëhutit, apo këptaj, nuk e... Në priardi rrugove spes. Ja, blaj, po, po, hajtë, dhe... Kelment, gjithmonë. Hajtë, hajtë, hapu pak, hajtë. Unë jëmë për rrugove, shoq. Njeri du të me konë vetë vetja, menaj se pa konë vetë vetja nuk e din më kush je, abdin nuk e din cili je. Pa problemi si, kur nuk je vetë vetja, atëherë je në rallë. Ti nuk mund është të njetën veç me lujtë, abdin se ka njerë ti dush më këthy në vetën tonës. Po, ti kreshtë, unë të të ti s'ko morë në mision me lujtë, as me aktru, as me thonë pa vërteta, as ku gjo, ko morë me tabu, nështë ta një refim, ko gja special është kjo që po ta japë, se nuk e kom qefë shumë. Këto intervistat, të jetat e vipa, o këto skandalet mediatike, shikon një se qëfar të këtë. Në zveta unë për kësisan, unë nuk jetoj prej ty në dhe s'kom... Ja, e di unë e Shqipre. Nuk kom, qësh me thonë, s'm kalon, as njerë për Shqipre dhe nuk kom dosh me kom pjesë ty në. E di Shqipre, e di unë e një figurën tonë dhe një personalitetin. A dim pëse, se mësu si e në verë, inderu, Petruci, si student në kam su. Djem të ike, nesër, njoni kam ecë ma shumë tjetëri ma pak, kë ma nej, kë ma kënej. Foma është rrezikshme, duheni me kontë përgatitur për fom. Sakt. Njerëzit që nxan fom apo përgatit është shumë rrezikshme, sa ta zinë as ç'është mosill. Thej ke kur nxan fom apo përgatit, thej ke ti shkon në shtëpi, thej ke edhe i shet piu piu, i thej ke i shet nonës ose babës ose familjarëve. Tash nona jote thot, mama i nonës son ta kam dhon xhinin, nona jote jam, apo të ngjysh. Po, ç'është. Kështu që kur bjen foma kresti, shkon edhe në shtëpi shet bujlia vëlla. Unë çka të thot vjet me fal. Elim on rruga si. Shqipe me që 18 vjetë jam pak e mësumë. E pëse s'pesme bodyguard anek për shemëll, me sigurim ashtë? Jo, marë për atë, me si kom bo kur ku i kesh njëtën ta. Pas kur ku i si kom bo... Pas këta si kam bo kesh, atë ta s'jën të bo atë kesh asë mirë. Jo, marë Shqipe, ajë. Pas s'jën të bo sen, pa i ke po që shdolin. Jo, marë shfartë, me të respektu. E s'kurt? Ja, po shfej. Së më folim për atë pjesë, për hi për politikë me folim për këto gjonës. Jo, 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 po për shemëll që është e kisha një vetën, një ku me njëtë gjorsht kënej, apëtën të jetë kështë. Aj, zotin, aj. A ju, a? Ja, se kisha një kur qështë, se kërës kishë mujtë me ndodha, ja, sa. Ja, kur hecë. E që është e një në ta thuve, që është do këta e farë pjesë? Po, e, shqipre, kur të jetë... Nek, nëse kishë ndryshu, dishka të te... Po.
Me botoxa me gjana, qa kishe ndryshu në gjë? Me botoxa? Me vonë ma? Po di, valaj. Shka kisha mujtë me ndryshu të vetë. A kisha rritë në gjë? Ja. Ja, s'kisha rritë këgjë. Ja, s'kisha rritë këgjë. Ja, ja. Hajde. Ja, ja. Apo, apo. Ja, ja, kur hej s'kisha rritë këgjë, valaj. Ja, një men. S'kisha rritë, as kisha s'vëllu këgjë. Tu ta mana? Ja, ja, në regull jena. Ja, një men. Ja, në regull jena. Ja, ja. Ketë në regull jena, një men. Qënë e për shemëll hunën e kisha shkurtu pak. Se më thojnë e ki pak hunën e modhe. A pëtëm po në hunës, ja kom të shu pak mjekrën, për me balancu. Me nivelizu. Se nuk i du intervenimet dhe operacionet. Për shemëll, një konë e kom do kolegët që seriosisht nuk i në gjë. Do kolegja, si do mas, do matë vjetra që jëmbo, me miqit ka i tranë, unë zdi cilën me thirë namen. A vëtën se këtë jëmbo njajtë. Edhe taksirat e vlo, kur përshkojnë për intervenojnë, është bu një shablon. A për këpëta, një shablon, do me thonë këtë dolin të njajta. Vesh me alypte në letër një vëtimat, mi thonë cëla jeti, mëtër cëla te, së një dimë. Si përkast të pjesë. E pëse se praktikon A e këto lojjetës që ta e këta i bojnë, dhe më thonë, Instagram, a TikTok, atë këtu sa në unë s'kom... A kështë e im Big Brother të ashtim e të tjerë me bërë? Ja, absolut, ja, absolut, kur heq. Pse re? Sështë, nuk e di që ka unë për veti, ose nuk e di që ka mundet me konë interesant, më futë në Big Brother. Unë për veti nuk e perceptojnë gjukimin tam, ose menimet e mire... Tek e po, kur të jënë këto projmat edhe këto, dhe më thonë kretë mshelen. A përden si mjëra mërtoja. A përden vështë në emergjensë të ndime në pare, shë të shku, krej tjertë, Big Brother. Dosma TV shikullet shumë diaspor. E ti, Dosma TV, mës t'i bëj reklon klonit a mo klanë është për diaspor. Po, po, lafë s'ko, a për guptan, unë po të tregoj, unë e falenderova edhe këta djeme vojza që punojnë shumë, a përde du të falenderoj edhe Aidinin që e kam bështet shumë këtë televizian, që është një biznesmen shumë i njërë edhe në Gjermani. Madja e mbështetë edhe Lirim Zendelin, që është i Formula 1, një djali ri që unë kom qene ja kom realizu një emision. Si Formula 1, Formula ne. Formula ne, po. Unë e Lirimit më kujtohet ka qenë pas sponsor, pa kur gjohë heq, edhe kom shku, ja kom bo një emision në Pilzen. Në Pilzen të... Jo, Pilzen. Pilzen. A, në Pilzen. Pilzen, po. është një qytet në Çeki, edhe kom shku në atë kuja, kom bu një emision, nuk ka pas heç sponsor, nuk ka pas lirimi sponsor, ka qenë për kraje, bile mu ka lutë që për mes emisioni tam mjë lutë, edhe mjë drejtu njerëz me mbështet, edhe nga i moment nga i emision është edhe Aidini që është sponsor generali i Lirim Zendeli. Aidini në kemi mbështet? Pa tjetër që është edhe du të mi bleshu gjitha ta. I ka të disa të shtena strategike? Një rastisht e për mena, sepse... Edhe unë i falenderoj krejt ata njerës që e mbështetin emisionin të amë dhe që e mbështetin si tush mediume. Dhe me thonë atë ko pas këtë gjeti mbështetje kërë këshku në diaspor? Pa tjetër që kom gjeti mbështetje. Ditë e para ka qenë shumë problem, sepse mediumet para proke ose mediat ose individ të caktum që kanë shku për para në diaspor, me thonë drejten bash zhglë që thujnë këta e kanë bohë. Se e kanë bohë diasporen veç me shfrydzua. Kushë shku i pari Shqipre, se na jena generat, banë! Ehe, së ka posë për para. I dijon e da. Aj, i dimi njojmë na, individ saktu me kanë po diasporen, dhe më thonë, veç qësh me shvëdu, qësh me omor dhe farë pare, shabë dhe si të kanë po, të kanë po 500 shë lejla, ju kanë po dhe sytë, kështu si kur të me gjerët. I kanë këshyrë diasporen, kurse unë e kom qenë vetë në diasporen, njerë në fillim kanë qenë shumë skeptik me më një mu, shumë skeptik me më përkra, më kanë këshyrë njerëzë që shtu A dhe ti aktura? Po, unë aktura, pëtin... Po, jene se u konë, mi ka vjetë njoni një 10.000, 30.000, 10.000, mi ka moshë, shtu, apo këpëtan? Unë kanë shku veç që kanë shfrytzu diasporën dhe nuk e kanë po kur si bashkëpëntur. Nuk e kanë po, që? Ti e shetë si bashkëpëntur, që ku e diaspora? Në që se shetë i ato si bashkëpëntur, Urdra që aki? Ti në njoni, ti edhe ke punu, dhe me thonë, po edhe i ke posë mështetës, pa tjerë, ja, ja, një vit e gjysë, Shqipëri Kelmendi, shumë pak jenë konë njerëzit që më kanë bështet. Ja kom njës njerë me komedi vetë, ja kom njës, kom shku i kom rezervu solat, Gjermone, në për München, te i den komedit e mija që i kom bu, në për Cyri, në për Anej, kom shku, më kanë do 10 veta, i kom posë publik. Kur nuk e arroj njerë në Augsburg,
7 vjet ai kom pas publik me një sol kur jam shku me bo komedin. Edhe 7 vjet ai kon edhe me 1 2 3 fëmijë që i pata morë me vetja. Atë të sharrën shplokas aty të qoshi. 7 vjet ai kom pas publik. Jam shku në Salzburg 19 vjet ai kom pas publik. 19. Atëm kanë dhull, mi pas 30, atëre kom rezervu solat për 500 veta, tash mu nuk min zonjë i solat. Para 2 jove në Gëpingen, 3 jove sa u bu, e kom pas komedin të amën në Gëpingen, i s'ki pas kom ullë, eq. S'ki, unë në automatikisht që e qes një shfoqe të amën e për Gjermani, një stand-up komedi ose kabaret, jove në porin shqip këtë biletat. Biletash e kom hopë edhe i lokale, kom të tigri, po, e kom aty, mu për shdo natë mduhet ka 400-500 veta mi këthuj të dira, se nuk min zanë mo veni me i. E me më qilu në me orda më shtinë më rrë. Po, më burë di qysh ka po drumë me qëtinë aty. Ka kuzhina. Ka kuzhina. A di shka po du me thonë Shqipëri, po du me thonë me këto. Që njerëzit në momentin që e shuajnë diasporin si bashkëpunëtor, edhe ju lutem, këqyrni si bashkëpunëtor, jo si shfrytëzues. Domethën, jo diasporën, po secili njeri ose secili punë që e bën dashme këqyr si bashkëpunëtor. Patjetër. Po në këtë rajon, në këtë rast, po kem të fol për diasporën. Unë në fillim kanë qenë shumë skeptik, shumë njerëz, shumë shok, shumë dashamirës. Tash i kam mbështetje njerëzit më të fuqishëm, qoftë biznesit, qoftë të kulturës, qoftë intelektual caktuar diasporës, domethën që i kam kra mojtas, djotas, që më mbështesin edhe më thujnë kreshnik të i veç hetës për para se në qëtu jena. Kërë shku një kënë Gjermani që atëherë, kërë i ka posë hopat e porë, i patathirat atë unionit të biznesëve, thash, pritë mani se vjen i shok jemi një kreshnik Ibrahimi, thash, me mështet ka pak, me afru ka pak, thash, se kërë e vojtë të kopi. E, atë kalëzit i shka, ti ki shumë jarona ata, edhe unë i kom shumë jarona, po asë njerës më kanë mështet. Apo, a? Po, asë mu se kam shtetë, po fjotë ka të bërë. Ja, asë jasë më kanë bështetë, a unë i kom shumë. Po, veç të kanë dhonë kështu kërajet, kanë dhonë. Kanë premtu, kanë premtu. Po, dhe moralisht, atë kanë përkro. Po, moralisht po. Përkroja, moralisht, shumë e furtë. Shumë. Qumë e qovi një pas. Bosha, oj. Kështë dhe këpam dhejë shumë që ke gjithë kohë dhe që ishe sonë të më neve. Ka njerë kur pi merë njeri temat edhe pëqoset anë apokalen ka pak seriositet. Po më prasysh që po më kritikojnë, fole kesh njëngri thej kesh kur kesh apo. Ja, po pa fole, pa nuk kesh, apo këpë dalë. Po njerë, ka njerë du të mi trajtu dhe të tema tjera. Po tjetër. Se të anë me bo me pasika jë pjesa tjetër në ishdojsh të më bu hurë këtë krej. Nikam, Shqipre, komedia vjen për i dro më shumë të mdo. Kështu që pa pos në tragjike dhe ngjarje që të kanë ndodhur, nuk ka as komedi, apo kupton, kështu që jeta jonë si komika ose më thon drejt aden si çfarë gjermanisht komika, si komik. Si komik, si aktor humori. Njerëzit neve na kanë pa me qindra mia herë si aktor humori, apo kupton. Po këto çka i folet ti janë mëna kësaj jetës, apo kupton, sepse nuk kësha mujtë më bëhën e aktori humorit pa i pasë që të gjona, pa kalune për këto gjona. A vëdhen, kurse une në skenë jëmë sigurisht aktori, po në jetën time private... Jëmë kryshniku. Jëmë kryshniku edhe... Nuk jëmë asë ma te, pra asë ma pak, prej aty në qka të tash. Nek, edhe njerë dojmë me të falenderu shumë. Falimderit. Edhe mund që se më lejon mi falenderu, disa njerës. Kjutëm shumë, pa tjeta. Du me të falenderu ty. Vazhdo të të Shqipre, edhe jëmë shumë krenor për ty, edhe për gjithë shka që ka ki bu njëtën të ame, se ke qenë një prind, ke qenë një vlo për mu, edhe këto të thëmë me sinceritetin shumë të malë. Du me falenderu edhe Lemin, që është këto, Lem Hajdarin, që këtë djallë ka ngrit shumë produksione shqiptare, këtë djallë ka ngrit shumë emisione, i ka bu shumë njerës që sëtë me posë në shta gjithë shka, është falë meritës edhe punës, edhe tereni që ku ka kreju si djallë. Du me falenderu edhe Ramizin që ju ka dhonë këtë mundësi edhe je pjese dasmat edhe. Du me falenderu këtë ata njerës stofit tem edhe njerës që mund kanë bështet në këtë rukëtim për më orë këtu. Du me falenderu këtë ata njerës që më rrinë 24 orë më rapa në diaspor. Du me falenderu edhe gjithë ata publik me miliona shikus që jënë diaspora dhe që më përkrojnë edhe që më duin edhe më motivojnë. Du me falenderu edhe ata më bështetë sa të mi, ashtu si që falenderove ti, unë du me falenderu këtu prej venit tënë, du me falenderu ata njerë që mu më besojnë, ata njerë që mu më përkrojnë, për me hecë për para dhe shumë shpejt, po ta konfirmoj edhe një lajmë këtu, shumë shpejt kime konë pjesë
ti vet si aktor në një film shqiptaro-gjerman për kinot gjermane. Wow. Edhe për Netflix, do më thonë, është një fond... Po, po, je aty edhe po ta thëmë që t'fjallë që tu. Unë së shpeti do për pos emisionit i Kbin Albana që vazhdojnë gjdo javë me qenë në TVN-i nga ky sezon, edhe do jetë 17 javë në TVN-i. Unë kismet zotit kësaj vere maksimumi shumë shpet, po pres me fillu edhe gjirimet për një film shumë të madh që është projekti parë shqiptarë gjerman. Sa ka thonë më vëlla, po flet direkt. Sa kam thonë sepse po ta qep me ta po që të fytyrë që shtu më prej etiketë. Po dhe, po pse ti më të mësoj. Jo, se më ma thon kisha vetë na shumë shpejt, domethënë shumë shpejt me një kast shumë të madh aktorësh, domethënë do i futemi në një projekt shumë të madh filmik që do jetë shqiptaro-gjerman me aktor shqiptar edhe gjerman që do zhvilluhet gjithçka në Kosovë, një film që ka destinacion kinemon gjermone edhe ka destinacion edhe platformat më të mëdha, qoftë edhe Netflixi edhe. Ne kemi shumë falënderit. Suksese shnet i pastë na të mirat. Na duhet me i përshëndet gjithë ata që na kanë pasur, të ishte Krishniku, miku im Krishnik Ibrahimi, që jeton dhe vepron tash në diaspor, a unë në Kosovë, besnik i vendit gjithmonë me sunitik. Po mia lëmë rriznishin bosti. Ti zgjodzon me shumë vëllet bosha hoj. Na do me përmbyll sonte emisionin me Nikong në vazhdim që Nikong që i pëlqen Krishnikut për shefin tan. Edhe me knu edhe bashk se Krishniku ka shef edhe kemi knu bashk sa herë. Edhe me i përshëndet gjithë edhe se na patëm shumë tema me diskutu dhe me debatu, po emisionin kanë lungun pas edhe pjesë të... A bën me falenderu edhe njëri që arrova. Një njëri që më ka shëqru këto ditë edhe që ka orë këto, është një mik edhe që është edhe këtu mbrapa kamerës, është Gjevat Lumnica, një aktivist edhe një biznesmen nga Gjermania, ka orë këtu edhe për bamirësi, e ka ndërtu edhe një shtëpi bashkë me shokët e vet, edhe këtu me falenderu edhe këtu. Pas emisionit lasëm se këmë nga vera. False. Ja të lutem shumë. Respekt për Gjevatin, falenderoj shumë Gjevat. Na dojmë vazhdu, çka është dëshira jote më zotri? Çka keni? Çka ta dënë? Jo, jo, te në kong që diti çka për pikë çevi kështu. Çka? Ne jam live këtu. Do të thonë jemi live. A po kiqav me knu si ramu. A ni moj Kosovo, o moj Bukuroshe. A ni. Ja, ja, ne diçka tjetër. Çka dush? Në kong çe ke për çevi më? Unë një kongë që e ka knu Rametlia, baba jam, është... Ku, isha ladim? është që kjo. Animoj Kosovë? Animoj Kosovë, me Bukuroshe. Okay. Ose Jalla Mor Bilbel. Që po knan Gjakova? Ku të dush? Okay, Jalla Mor Bilbel që po knan Tiron, Jalla Mor Bilbel... Dyja të i knojna? Ku të dush? A vëdhe që to... A dhe në dyja, të animoj Kosovë, të na dalim Jalla Mor Bilbel. Ja, këto animoj Kosovës, po e knojna Hesna, okay. Se e knojnë plëtje, edhe na dojmë e knu... Jalla Mor Bilbel, oh. Ok, që po kënë Gjakovë? Tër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 
shumë. O më kam marë mali, me ti me unaku. O për me tlaci, zezese për pjekre, haji. Ani doja për qesëm apo keshëm ta? Qysh dush, folëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri qesh po kalen? Ves për prej, keshë të ves për folëm e po keshëm. Edhe më shtita. Një laq i ri që ka dal fëllë e keshë, a keni që ati laq? Po, prantën e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, Folekesh në DTV dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Folekesh.